Për gjatë dy ditëve të ardhshme më 31 maj dhe një qërëshor, zonat të ndryshme të durë si do të përbalen me ndërprerja të energjis elektrike për shkak të punimeve riparuese dhe mërën bajtjes në rjetin kryesor shpërndarës. Operatori i sistemi të transmitimit ka njoftuar se do të ketë ndërhyrje mirë mbajtëse në dy linjat kërësore, në linjën 110 kV Rashbul Suk dhe në linjën tjetër 110 kV Rashbul Spital. Në këtë mënyrë zonat të cilat furnizohen nga këto dy linjat do të kënë ndërprerje të furnizimit. Për gjatë të dy ditëve, energia elektrike do të mungoj nga ora 9 e mëngjesit dheri në orën 15 pasdite. Operatori i sistemi të transmitimit njofton se ndërprerja do të prekë qytetin e Shijakut, Salmonen, zonën e fermë Sukthit, një pjesë të bizneseve që shtrihen përgjat autostradës dhe që janë të lidhura me linjën e transmitimit nga nën stacioni Rashbulit në drejtim të Sukthit, zona përgjat aksit rrugor, Maminas Shijak dhe të fshati Maminas e të tjerë. Një kohësish në nërprerje të ketë edhe në një piesë për konsumatorët në bregdetin e gjirit të lalëzit. Sa i përket punimeve në linjën tjetër, atë nga nën stacioni i rashbulit drejt spitalës, nërprerje do të prekin fshatin Shën Vlash, zonën e ishkonetës në durës, kampusin e Universitetit Aleksandr Mojsiu në spital, lagja 18 e qytetit e të tjerë. Operatori sistemi të Transmetimit bën me dije se mirën bajtja e këtyre dy linjave ka qën e planifikuar dhe ndërhyrjet janë të nevojshme për të garantuar furnizim pa ndërprerje edhe gjatë sezonit veror, kur në zona turistike rritet ndjeshëm konsumi e energjisë elektrike.